Sirin të jatë tjetrin e shtyë. A është meritoni? Ti e shtyë e porë, da temo, da temo, da temo. Dhe është dënuar, dhe është dënuar. Dhe ka reflektuar. Po jo, më më thuj. Jo. Po qau dënuar. Ore. Po le se bëndot të lënë në mati, po më qau dënuar. Do më dënë përgjigje. Jo, të aja përgjigje nuk. Ka reflektuar, ka reflektuar. Ka reflektuar, ka reflektuar. U dënua për prindjek, për prindjekje, për çfarë dënua? Po ta pranoj, për ta pranoj që ka reflektuar. U dënua për prindjekje. Çfarë përgjigje do nga mua? Duhet që ta thuash ti siç e ke thënë para javë. Unë them çfarë dua unë, jo çfarë do ti. Unë them çfarë dua unë. Por, kjo është burni. Është super burni. Ja. Burni është kur tjetri reflekton se ke interes sot. Burni është unë interes. Po. Ndaj kujt? Ndaj meritonit. Pse? Keni qef me ne bashkë dhe ju duhet loja bashkë. Qefi është interes? Jo, keni interes me ne bashkë. Mos e kaso marrëdhënien time me meritonin se këtë po mundohesh ta gjetosh edhe në Prime. Edhe me marrëdhënien tënde me njerëz të tjerë. Mos më kalo atje. Më dëgjoj, më dëgjoj, më dëgjoj, më dëgjoj. Çi ke thën fjalën? I njëjti jam. Meritoni është për djegsi grave. Unë kur shoh. Po luaj me gratë nga kosa të ditë bëj. Je i pa burrë dhe hajde dil me mua nominim kok kok. A je ti? Unë kur shoh, më dëgjoj. A je ti që ke njëri jam, më dëgjoj. Unë i njëjti jam. Kur shoh që ai djali thotë kam reflektuar. Kura i djali e mbron atë gruan ndaj Liamit dhe i heq peshqirin dhe ti e fryn Liamit që Liamit ta përdjekja atë gruan, jeti më i keq. Por unë jam i keq, më jam i poshtë, s'ka gjë. Ka gjë, se po bëj ti më i keq. Je ti më i keq. Jam i poshtë, po ai. Veç po e përdor tani e dy fish më i keq. Veç po e përdor tani e dy fish më i keq. Unë drodha. Në asnjë moment. Në asnjë moment. Në momentin që ai thot kam reflektuar dhe e mbron atë grua dhe ti e shtyn atë tjetër që ta nxjerr atë grua nga vetja. Je ti më i keq ai. Je ti më i keq ai. Pse stu po? Ai ka përdjekur vajzën e shtëpisë. Nuk them çfarë do ti. Jo, nuk them çfarë do ti. Për çfarë dënuar? Ai ka përdjekur vajzën e shtëpisë, por ka reflektuar. Për çfarë dënuar? Për çfarë skualifikuar? Djegur Eger, por ka reflektuar. Pse s'më përgjigjesh ti? Me këto, por ka reflektuar. Pse nuk më përgjigjesh ti? Për çao u dënuaj? Për përndjekje. Për përndjekje, u dënua, çao, thoshte Zarfi. Po po. E thoshte Zarfi apo jo? Po, e tha vllai i madh. E thoshte Zarfi është brenda rregullave. Më dëgjoj. E ke thënë ti. Po po po, po çao tha vllai i madh po te prapo. Çao tha vllai i madh. Po. Sa të rish? Dhe një cigare dhe ikë. Edhe një. Pse? Ridhe pa. Pse? Po të ri unë atje. Ikë erdhi. Ikë se erdha, ja, një cigare, ikë, erdha. Nga momenti që ai ka reflektuar dhe unë shof, jo kështu. Që Liamit ai e heq nga dora peshirin, lerat mua bet tani. Lerat mua bet tani. Edhe mos e përdorni, atë gjë mos e përdorni. Do ta përdor. Mos e jo, jo. Jo ndaj me, jo, ndaj atij dora. Jo unë mbaj, mbaj. Ndaj atij dora. Po më përgjigje. Unë do dash përgjigje. Ai djali ka reflektuar, përgjigja ime është. Ai djali ka reflektuar, u skualifikua pra gjën. E keni parë çit gjit e ke parë ti e kanë parë gjithë shqiptarët. U skualifikua pra gjën çam. Je frikacak. Unë frikacak pse? Kurse ti je buracak. Sepse ti je buracak. Je buracak. Je buracak. Unë s'kam styll. Ti je kokre buracaku. E di pse je kokre buracaku. Sepse je me dy standarde atje. Faleminderit, faleminderit. Thua më vjen mirë që u bajtua, por e bën për loj. Dhe ti patjetër nuk më dëgjon. Se ke frikë, ke hallin e mesazheve jashtë o zemra. Ke hallin e mesazheve jashtë. Ti ke vetëm hallin e njerëzve jashtë. Ti nuk ke hall dalës të vetja, o zemra ime. Ke vetëm hallin e njerëzve jashtë. Dallke. Në momentin që ai heq peshirin asaj gruas atje dhe ti atë tjetrin e shtyn, që ai tjetri ti bëj gropën asaj gruas dhe ta nxjerr nga vetja, ti je i shëmtuar dhe jo ai. Okej. Ti je i shëmtuar dhe jo ai. Kaq. Okej. Ti që bën skemën e madhe thua do mbaj Romeo unun edhe le ta nxjerr nga vetja, ti je ai që ke thënë. Më ke thënë mua pse ma nxorë nga pse ma hoqe nga duart Eglën se dua ta bëj ti çaj? Kush është për ndjekës? Kush do t'i bëj gratë ndjen kesh? Je ti. Unë ndesha me ndjen. Je ti. Po unë e pranoj. Je ti. Unë e pranoj që të bësh gratë të çajin, nuk është gjë e bukur. Dhe kjo, ky ka qenë qëllimi jot. Ti i vetmi person. Ky ka qenë qëllimi jot. Ti i vetmi mashkull në shtëpi që i thon një gruaj pa fytyrë dhe pa karakter ti. I vet. Po e pa fytyrë. As kërkush s'e ka thënë ti vetëm ti. Ku ti kam thënë? Eglës. Eglës? S'ka karakter patjetër. Pa fytyrë. Po e pa fytyrë totalisht. Vetëm ti. E pa fytyrë. Vetëm ti e ke thënë. Është ofendim. Është ofendim. As meritoni. Ke sta fytyra. Nuk e ke fytyrë tënde. Ke sta fytyra. Nuk e ke fytyrë tënde. Ja kanë thënë që gjithë. Po. Që gjithë. Jo gjithë. Që gjithë. Ke sta si fytyra keni thënë. Sta si karaktere. Unë jo, valla jam zon me Eger pa fund. Kur s'e ka. Po më thua ti mua për ofendimet e grave kur ti ke thënë ma mbaj, jeni të rrezime mua ti. Me mua flet ora, me mua flet. Ti vura atë tjetrin e kultura kundrejt asaj tjetrës. Çfarë po më thua? Çfarë po më thua? Reflektuar për atë. Kur kër? Si, s'ma ke treguar. Reflektuar i kam treguar. Edhe kujt? Edhe ka marr zarzi për atë. Kujt? Për atë më mbaj. Jo. Për Liamin që e fryej që ta nxitë Eglën nga vetja. Unë shikoj tipologjinë tënde. Jo, unë dua ta nxjerr Eglën nga shtëpia, jo nga vetja. Nga vetja ke thënë. Nga shtëpia, nga shtëpia.
të qante, unë e bëra të qaj, unë do të bëj të qas. I ke thënë njerëzve, ti grave i ke thënë, unë do të bëj të qas. Ti. Kujt grave? Ti, Eglës, është i grua. Po pra. Është i gluat, është i grua, i ke thënë. Ti, dhe është shëmtuar. Po, i kam thënë. Është super e shëmtuar. Po, i kam thënë. Do të bësh grave të qaj, kaq, kaq. Ti pse si pranon këtu? Dhe me çfarë situatë, me situatë brekës. E kupton çka ke bërë ti? Me situatë mbaj. Dhe më ke thënë mua ja, aty kemi çfarë të dy bash. Po, mor po. Kemi fort qetësisht bash, do të ke thënë. Unë të kam pyetur, kush i bën dhe grave jashtë? Po, ti pranon. Kush i bën dhe grave jashtë kam thënë. Po, dhe jashtë kush i them që ma mbaj. Shujtëm, e ke, o, e ke të registruar, po, a me një si veri, e ke të ndirë. Po, i pranoj gjitha, i pranoj. Ti kur do i pranoj gjithë tujet? Se unë i pranoj.